Faleminderit që Kushtëndër, rikthim me pjesën e dytë të kuizit me asociacionet Arditi me Arbenin, Arditi jo kranist, top kranist, Arbeni pëdini mok, edhe klarinetist në kotë lirë. Vesh lirë, shtrajt jo. Interex, faleminderit shumë, loja ma madhe në vend shpërblyse vazhdon me Interex. Për një qinerve, derin banjes e ndeti. Interex, faleminderit shumë. Interex, edhe dy kjerët Marokit Suzuki, edhe tremotorat Marokit, edhe 165 vena përët dë butat Marokit. Interex. ABCD. Urna. A3. A3. Pas në arru mi marë, syzat. Interes. Uf. Interes. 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 Ma edhe zgjidhja o, banka. Banka jo. Ardit? A2. A2. Televizion. Tutje. Ben. Okej. Beni. B1. Muzeu. Aja kësha thonë reklama. Bravo jo! Përgjigja bukur, prima po. Pa dozë të humorit, as pa 0-0. Jëmë të lytë me lejtarën matë mirin që e ke nakë. Po, maj rezik shmirë për Arditi për asociacioni është nona e babës. Po. Ardit. Ani. Ani. Karakter. Tutje. Arben. A edhe B4. B4. Monument, e ka përmend Nora. Okej, bëja historik. Jo, për pak, Nora ka përmend atë fjallë shumë. Bravo, Arben. Ardit. B2. B2. Instituti. Arben? Cëni. Cëni. Mbes. Pëllona B, a është arkeologi? Bravo. Bravo. A do me vazhdu me apërgjigje kënej? Kërkim arkeologi e kishti? A do me vazhdu kënej, Arben, me apërgjigje? Mbes. Mbes. Që jo, merë fjallë në Arditi. Mbes, mbesa, mbesa. Cëja, vajza? Jo, bravo, jo, Ardit. C2. C2. Nip. Nip. Ndip. Ndip. Gjurë letrarë, ndip. Tutje. Arben. A C4? Hajde C4. Emision. Bes, nip, emision. Kemi mujtë për vandë beses edhe nipit, djallë edhe qik, po ma shumë ju njëmonë bes edhe nip. Pa vla. F-molla është? F-molla, po. E letë është, Arben? Po? Po. Qëfar emisioni? Qëfar lojnash? Fëmija? Bravo, fëmi. Dalim të Arditi, se të një mumë, Ardit. Hapim një, s'ki dhejt me folë Arben mo, për 12 vjetë arshme. A4. A4. Ekip edhe interes. Fitus. Jo. Arben D. Qka tha se se një? Fitues. Fitues, okej. Karakter Fitues.
Mirë, denje. Loja. Tutje. Artit. D2. D2. Çfarë loje dhe zyre, pse? Zyre. Tutje. Arben. Okej. Okay. Që zyre të hajë, se s'po vesë. D4. D4. Plajji. Thash me thonë, që akon zyre edhe në plajë edhe që luet me to, në shta ishkon karika. Bravo! Kësha të gjithë personte? A ke ongër karikat plastikës? Ja, që ma kom, që kom dalë kështu me matë fortin, edhe do krokodila e në atë jashtë që kanë qepë për to, ja. Që, më befasë e Arbeni. Karikë për mi, arkeologjik. Loja ka, me karika, përdeja që e shenin në për televizionë, ka 50 vjeqe që kështu kush për ullët. A keni gjithë anë, se bre anë jo, është e letë, me? E doli pas ka gjithë edhe këto, krejtë, komptore. Ardita për të përshtatët, karakter komptar, televizion komptar, interes komptar, ekip komptar. Hajtë përfundimtarën? Të... Së ma e kërë. Jëmë ty punu në përfumit. Bukur mirë je e donë. Je e në... që aty shumë në qendër je. Hajde. Shka mund me qenë dishka... Nora ka përmenë, rastësish krejtë. Shka arkeologjikë. Shka, shka fëmijet, edhe karikat, normal. Që është ajo hajda, a është një fjellë anglisht, hajda më doket. Mi fshe, mi heka, që është hajda. Ju një mova këtëne. Që është hajda? Jo, jo. Që është ajo që në një mova, që a thash, sniva? Shka të më thonë, thash hajda anglisht, që thonë, shka të më thonë? Më shefa? Po të shu dishka. Po që zisha më kujtu bashkë të që kjo asociacion. Më shësia jo, sështë. Ja. Ardit? Nëso kërkem. Kërkem kontar, kërkem arkeologjik, kërkem për fëmi, kërkem... Kjo ka mërmanë në kësë, mësu më folë. Jo! Gjerma e parë për! Shkronja parë e zgjidhës është për! A, e di. Hajtë. Parku. Parku. Park komptar, park arkeologjik, park për fëmi dhe park ku festojnë karikat. Asociacion 2, Arditi. Shë që që s'kanë lujtë gjinja bastore së onë të sekreti këshin shti për Arditin. Unë e vetë i kësha shti. Ishtë dollë 0-2. Lufta Ardit. Eftoft. Eftoft. Bravo, jo, Arben. Shumë eftof të isho Allah kur s'ko. O, 4. O, 4. Gjimnastika. Qëto në kësha thonë me në gjesi. Ti shakon të lujtë. Pse? Gjimnastika me në gjesit dhe luftrat kryesisht fillojnë në më në gjesë. 5. Për mizonë ushtarët si tërlafshëm, ku të bëna e alarmi, qoj, qoj me luftu. Po, sështë. E artë a mundët më kënë jo, a? Jo, Ardit. A, dë. Artë luftarak edhe me në... Bravo, jo. A, dë, Ardit i pëdhët? Deti. Ku, ku. Ta është nga, gjithmonë këna thonë, për mi bo matë fështirë, për shkrym lufta, deti, se dush me thonë një lufte, së i detit, shumë për digjohë gjimnastikës, për gjimnastiken. Arditi ka fjallën. Sa shkronja e dënë? Tutje, ba. O, tre.
A, 3. Gara. Apo të përshtatet? Nice. Çfarë gare? Me një përgjigje që deshta me dhanë, ma qiti gozin. Hajde, nështë është që na nga të spon inteligencën, kjeshim edhe na? Jo, me këto gara ndërkomtore me thonë, parë që ke gjimnastika ka ndërkomtore, lufta ndërkomtore s'ka. Po, kampionati luftrave ndërkomtore. Kush? Lufta në detë i nice. Skidi. Ja. Ardit, BCD të kam vetë? BND. BD. Anglia. Tutje. Arben. B4. B4. Dora. Ko thot Arbeni, Maradona si ja ka pas bo gol me dorë Anglis. A që shto? Po ja ka bo. A një dhe po përqitash kuizi me folë dhe se në jashtë pytjeve. Mi zgjeru diapazonin. Aja është dora e artë. Po, dora zotit. Dora zotit, a. Anglia dhe dora. Anglia dhe dora. Më thone hekur, jo. Po e ki lidh me Margaret Thatcher, bravo. Ani, jep informata se njerëzit luinë në shpiknoqen. Jo, bravo, Ardit. B3. B3. Bicikla, bicikleta. Tutje. Arben. Beni. Bënje. Ania. Ania, Anglia, bicikleta dhe dora. Duart, Ardit, Duart, edhe ma shumë të timon. Kushe ka fjallin? Ardit, Arbeni. Duart, a? A dalim ka Arditi? Dalim, e. Se zara, cë, dë, Ardit. Cë, asë, ose dë, Ardit? Cë, dë. Cë, dë. Hedhja. Bën edhe hudhja, po dhe hedhja. Tutje. Arben? Bën edhe gjujtja. C4. C4. Gjygji. E hodhen në gjygjë. Jasë për bëjka. Gjygji. Akuz, Cea, Edhe. Edhe, nice, bravo, jo. C3. C3, Arditi. Mishi. Mishi në gjëgjë. Mi hedhë mishi në gjëgjë në skarë atë. Po. Ti shak e bo, kom vjedhë. Ti, a, gja, po u pjekë në qiftët. Ja, në barbecue. Ardit? Kështë ka fjallin? Jo, ma djekse... Ona. Ju ka zova? Po, është. A statuti, oke, oke, sajtë. I pëdojnë edhe morrejta. Qekiqe, kështë... Shapesha, unë e pëdojnë morrejta dy në emision, edhe bashkë interesant ishtë dojnë, a? Që dora më shëshqi qekiqi. Bravo! Se mëronë me më përsa ato. Qekiqi në... Po, po. Atle. Qekiqi në gjysh, qekiqi mjeku, që të bje qekesh, klop 200 euro. Ty me ta e gullu gullu. Tutje. Ko, kush farë të vrani, ku mbo gullin, por asë shikus të ndërruar. Dek... Qe që kë? Left. Shka tha Ardit të më falë? Arbeni. Arbeni. Arben? D4. D4. Nën.
Për fundi. Qashtu, për fundi. Ja, ju qes gazin ku të foli ka me gramatik për fundi. Për fundi. Për fundi, vla. Gjitha dhe tok. Tok, jo, bravo. Ardit? D2. D2? Foshnje. Tutje. As... Arben? Denje. Denje. Tek. Më stu që se keni provu. Po. Lufta është, por ka bo ata. Finalja finales. Pa, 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 pa. Tutje. Detra ardeti. Ushtria, kazerma, që piju një mëj, pëkba, kazerma. Që më bëhë që unë arditi si në konë kazerm, kur? Fosh një një konë. Fosh një konë. Fa që pësë pëzojmë arditi u le që kaqë. Ti gjithë që konë fosh? Tutje. Ku? Shka pëftjet një bre? Hajde një mëna. Hajde, që ku përshkojme në A në B, ku do një minimu? Ku dush, që shtu ma në zetë është të deja. Të deja, që përrim të deja. Taj, që a minimu në Ilberian, që a? Që është dush? Dopjo. Shtrata? Krevat, bravo. Krevat. Bravo. E që elim krevat? Të beja. Ania. Vetura. Jo, vetura... Timoni. Timoni, bravo! Duart që të shatë dora, timoni bicikletes. Duart, timon, Anglia karakteristike në kraun e djathë. Aja, i detit, i luftës, gara me qasi, dhe në gjimnastik ka qasi. Koli. Bravo! Kali. Kali timoni që kishit krevati. Kali. Timoni, sa do që ju do këtë shumë e fështirë, mundet mi unimu shumë. Ardit, maraklive, ardit jo marakli i veturave. Sa do që për të largonë timoni, shumë mundet me të një mu, se timoni ka pak karakteristika. Se tha me vetur? Ha? Se tha me rakli veturave, a në një muve në esena? Po, dhe për timon, për të dytë, se dhe ti e më rakli. Timoni, për thëmë, do këtë e fështie, thu, ku, qysh mi lidhë timonin, është e një mënë shumë. Sepse timoni ka thash pak karakteristika. Kolona A, pak histori. Kolona ardit, pak histori. Ndima është. Pak histori, Troja? Po, nuk e di, ta shumë na përgjigjen përfundimtare. Pes shkronja i ka në të shquar. Në herë edhe tri i ka. Shkronja e dytë se dati e o ka thot të parën e dytë a rë. Bravo se dati, se dati me thot të parën. A ki dytë në rë? Yes.
R është e dyta. Violina. Perkusionet. Tavolina. Rathët. I jetës. Barka. Fylli. Shkëndija. Çfarë çekiçi? Çfarë krevati? Çfarë timoni? Edhe? A, apo më thon? Ja, s'kam marrë tash, marrë misioni, lajmet janë në klan, nuk pri para. I drunit, drunit. Çekiç druri. Po. Timon druri. Krevat druri. Edhe kali dru. Çka ku ka pa lidhje? Çka me kali ku ka? Për kundër asë shumë ka kali, edhe dru që banë, barën dhe ishte prej historisë. Tashi, për zgjidha përfundimtare e vetë në drurit. Arusha në gjumë. E para që të gurit drunit, për thotë kjo, bravo, letra. E para që shke përgjigja, asociacioni para që shke? Asociacioni parku. Parku, parku. Parku, parku dhe druri? Gjelbrimi. Natër i vje, bravo. Shikus, ulse, a, karik, druni, bravo. Ose fara më ullë më ndërë. Tashi, fara, druri, parku, karika? Qifti. Qifti. Morra, qiften, e do la për gja. Cila për këdoni? Qfar konge? Shkoje viflu, krim si zonë. Shkoje viflu. Arditi? Jaron i orë, urdojmë kranë. A kemi qipuk në i vetit? Po. Hajde me kismet. Bravo, ha? Si ku së të ndëruar, që një kongë e bukër Shqipe, me këto dje, me këto qika, kismet javën gjetër në emision interesanta, tung-tunga, hajtë me linë. Yeah.